Jemi rikthyer këtu në tavolinën time dhe do të flasim për atë që është një festë që presin të gjithë ata që duan traditën e qytetit të Tiranës apo të Tironës. Siç është Sofra Tironëse dhe në fakt është një festë e madhe e bukur e cila mbledh artistë të qytetit tonë e cila sjell traditë, sjell kulturë, sjell njerëz që takohen me njëri tjetrin sepse gjithë tironësit e vjetër mblidhen aty. Gjithë familjet me njëri tjetrin takohen. Po ka muzikë, po ka kulturë, po është një festë e cila nuk mbledh vetëm tironësit, sepse në fakt vinë kudo që janë nga Shqipëria se kujt nuk i pëlqen qefi dhe kënaqësia që ndjen kur ti shkon tek Sofra Tironëse. E shija që kanë tironësit, ja them. Për muzikën, për folklorin, për ta shijuar, njerëz me kulturë, gjitha këto, për fat të mirë organizohen çdo vit nga shoqata Tirana dhe familja Tafaj dhe për kënaqësinë time në studio kam sot të ftuar pikërisht kryetarin e kësaj shoqate, zotin Erben Tafaj, mirë se na erdhe. Faleminderit. Kënaqësia është e imja. Gjithashtu, nuk e ardhur vetëm sot, sigurisht ka një pjesë të rëndësishme, ajo që është edhe dekori i një feste të madhe të kthyllë, sepse duhet të përçojë traditën. Është pikërisht skenografi Rald Bakalli, mirë se na erdhe. Ne si do të kemi në studio. Po si jeni një herë? Jeni përgati për sofrën e Tiranës? Me thonë drejtën, që të bosh gati për sofrën Tiranës duhet të rrish gjithë vitin të mendosh. Jenë ratë parë sofra Tiranës ideohet. Gjet leitmotivi, pa dyshim, unë jam ndër, përja disi qik vetës, atë ndër producentët më fatlum në bot, se kam një staf organizator, realizus, të jash zakonqëm. Janë të gjithë Tiranësa, janë gjithë profesor, janë gjithë super të provuar, janë gjithë njerës që kanë fitu, si tush, gradat superiore në fushat e tyre, dhe pasi e draftoj, më vjen keq se tash ta bëjmë këtë muhabet i çik më. Jo, jo, po mirë, ta bëjmë si Sofër Tiranë. Po vetëm ti. Po mbaroj ti më me vetë. U mbyll fundi lej pa shprek. Ne po themi që u mbyll komplet Tiranësit e vërtetë. Është përpjekje. Është një përpjekje, është një përpjekje e shoqatës Tirana që mbështetet te Fedora nuk e ka. Pikrisht në ato burimet e veta të mbrendshme njerëzore. Tek një staf realizues, tek interpretues të këngës, tek muzikant absolutisht brillant. Dhe që, kur vjen fundi, përgjegjësia mbi ne si, më thonë, si organizator, është jashtëzakonisht e madhe. Sepse pikërisht ai mjedisi na ndjen, pikërisht ajo sallë që mbushet, ata njerëz që na ndjekin nëpërmjet mediave, pse jo, dhe nëpërmjet këtij emisioni të nderuar të radio-televizionit shqiptar, ato presin nga vitin vit gjithnjë më shumë. Ndaj është një sfidë e cila nuk përfundon kurrë, por të tërheq gjithmonë me vete. Herald, megjithatë, Sofra Tiranëse është një festë shumë. E jo vetëm e traditës, po kuptohet, e thash dhe pak më parë, do t'a quaj veten në Tiranë, se të në fakt jam katunare Tirane, por gjithsesi kam lindur dhe jam rritur në Tiranë dhe sigurisht e ndjej veten shumë pjesë të këtij qyteti. Unë jam nga Preza. E di që Shqipëria që unë jam nga Preza me origjinë. Jini nga vend Kala, sepse Preza, Petrela, Ndroqi, Dorsi, Tujoni, kanë qenë vend banime më të hershme me sjetarë sa dhe Tirana. Duke pas bini këtë rast dhe gjithë në pjesë Tirana. Nuk ndalojmë. Ne arrojmë të folim të dy bashkë edhe gjithë e një të avullinë. Jo, ne për të gjojmë. Jo, më e mira o të rinë për gjojmë. Të rinë për gjojmë, po... Të ke një të vëshqyrë që gjitha në shumicu se në ambytën shkodranët. Qa kam shkodranët, se nuk e absolutisht, Fedora, ne... Tashi maleta nisë mrapshë po, nisë mrapshë po, abeti, s'ka gjë. Tirana është djepi i gjithë njerëzve dhe gjithë të ardhurve dhe të gjithë personave të cilët kanë gjetur një mirëkuptim dhe një dashuni të madhe përsa i përket të kësaj të hapësire që ne kemi në qytetin tonë. Nuk mund të themi kurse se si që edhe ta na shkalojmë krahina dhe treva të ndryshme të Shqipnisë, por dhe jashtë Shqipnisë. Tirana ka një traditë të pasur jo vetëm nga ana kulturore, por dhe nga ana e njerëzillikut dhe të asaj që çfarë ka bërë për kaq vite për të gjithë humane. Më lejoni që sot në kuptimin e mirë fjalës mos të flasë një pedagog, si një person që kam jo pak 20 e sa vite që jap mësim në Universitetin e Arteve, por të flasë një person që kontribuoj dhe jap ndihmën time minimale për sa përket kësaj sofre që quhet Sofra Tiranëse. Debat mot kam pas me Benin shumë herë.
Benim thot sofra tiranase, unë them sofra tiranse. Unë jom le e rrit edhe kam një traditë tiranse shumë të hershme. Vet nga mbi emri, vet nga gjinesa ime. Dhe du të arruj dhe të them këtë gjo që edhe fëmijët e mi ta shërgojnë. Edhe ato që kanë lindë sot në Tiranë, le ta thonë tiranse. Më mirë tiranse se sa tiranse. Sepse është me vërtet një gjuhë që komunikimi dhe një gjuhë e vulkut përditshëm që shkon dhe që rrin. Zhargon të them. Zhargon i përditshëm. Ne mundohemi që të cilim elementet dhe faktorët më të mirë të mundshëm për sa përket këtij spektakli. Në çdo moment nuk arrim dot të mbledhim të gjithë. Nuk arrim dot të kënaqim të gjithë. Nuk arrim dot të marrim elementet më të mirë të mundshëm të gjithë komponenteve të muzikës e të gjithë aspekteve të tjera. Domthonë, në këtë bisedë duhet më mirë kuptoni se u bëna prej disa vitesh që jam në këtë organizim të madh të ofruar prej kryetarit sa shoqate, Zoti Erben, që unë e falenderoj, por e shoh që është e pamundur, sepse ai është një spektakël që maksimumi shkon 2 orë, më tepër nuk shkon. Maksimumi, pastaj bie të jetë maratona. Masanë, jo. Masanë bie të jetë dasma tironcë. Tamam, ta fillojmë e ta mbarojmë mjes. Prandaj që në këtë mënyrë të mirën që është vit për vit, nëse nuk janë këtë vit, mund të ketë hapësirë vitin që vjen. Apo na ngel hatrin e tij. Kemi bërë çik mungesa këtu. Na ngel hatri. Keni bërë. E këto vite kemi bërë mungesa se. E kemi këtë të keqe. Në fakt çdo vit ka ta themi në thonjza, jemi mes nesh dhe mes miq. Mirë kuptohen. Jemi me tavolinë, ne këta tironca kemi tavolinë folim hapës. Sigurisht të parat që fillojnë kërkojnë bileta janë familjet autoktone, autoktonia. Se e presin me presin, e presin. Por ju betohem që nga Shkodra janë 3-4 kërkesa, po me mbi 20-30 bileta. Te vido unë, domethënë. Juve keni vendin këtu sepse Shkodrane, Shkodrane. Një pjesë e emisionit. Kështu që vinë edhe nga trevat e tjera. Kjo është njëra anë. Ajo ana tjetër që duhet theksuar këtu. Kur vin familja, vin gjithë breza. Do më thonë, vjen gjyshi, vin djali dhe brezi dytë, vin dhe brezi tretë. Pra, vin gjithmonë në grup. Nuk ka, po themi, një fashë e caktuar e familje. Si i pëlqen pleqve, për nuk i pëlqen fëmijëve. Ose i pëlqen fëmijëve, nuk i pëlqen. Kjo është një spektakl kaq masiv, kaq popullor, kaq i absorbushëm prej dëshirave, prej, do më thonë, asaj kaq sensibël për njerëzit sa që thithet për gjithë moshave. Ma lejo të ndërhyj të them vetëm një gjë. Në sofrën tironcë menoni vetëm një gjë, nuk ka vetëm tironcë të mbrenda. Absolutisht jo. Aty u kap një batutë bukur që sapo e tha tash kryetari i qytetit Tirana, Zoti Erben Tafaj, ja tho vajzës, ti je e ftuar. Ju e dini që ne organizatorët nuk kemi të ftuar, po ne marrim biletë. Pse? Sepse ne kontribuojmë dhe ne në farë mënyre, çdo gjë krijohet në farë mënyre që tillë që çdo gjë neve të kontribuojmë dhe të japim mundësinë që të realizohet, të realizohet, të bëhet kjo. Po dhe unë jam dakord me këtë pjesë. Ne nuk duam ftesa mjafto, na gjeni vende të mira. Ti i thot direkt, i thot direkt. Je ftuar me bujrum, hajde, je ftuar me kene. Mjafton të na fusni aty afër toptanës, afër Tafajve, afër s'ka problem aty. Ju duhet të bëni pyetje mos ta në pres. Ju duhet të dija me çfarë do kemi elemente skenografisë, se ka qenë viti 94 që bëhet ky spektakël. Pra këtë vit çfarë element do ketë skenografi? Atëherë, po ju them në radhë të parë që skenografia në sofrën tironcë është një element që ndërtohet dhe menaxhohet prej disa vitesh nga ana ime, por që nuk domethënë mundësit e bërjes së një koncerti të mirëfill dhe të një spektakli me të gjithë parametrat të organizuar ashtu siç duhet, nuk jepet mundësia sepse normal ana financiare në një sallë të madhe siç është Pallati i Kongreseve që ka një problematikë te specifike për sa përket ndërtimit dekorit, nuk të jep mundësinë që ti të japësh më të mirën e mundshme. Por këtë vit prapë ne kemi menu një përgjithësi, kemi menu menu shu nga ato që kemi bërë vitin më parë, kemi menu dhe kemi drejtu në mënyrën tonë për ta kthyer në një formë spektakli më ndryshe, sepse duhet të evidentoj një fakt që si vjet është 30 vjetori i shoqatës Tirana. Ndërkohë që para 2 vjetësh ne kena bëj 100 vjetorin e qytetit Tirana, kryeqytet. Dhe
Po, në rase do të rikthejmë një kujtej se ne kemi lujt me elementet e 100 vjetorit para 2 vjetësh. Ndërkohë që para 3 vjetësh kemi lujt me elementet e risis dhe të asaj çfarë ishte në memorin e vjetër që të tiron duke vendosur një dekor për para elementit të skenografis. Në çdo vit ne kemi ndryshu, në çdo vit ne kemi dhënë një karakter. Janë sfida që ekipi realizues i menaxhon, e kupton dhe i çon përpara me mundësitë që janë. Po themi, këto janë spektakle të cilat në një farë mënyrë e kanë një shtrat veti, nuk mund të dalësh nga shtrati klasik. Atëherë me çfarë do të luash? Kush janë elementet? Elementet është skenografia. Apo jo, një element që je detyruar çdo vit të sjellësh diçka të re. Qoftë përputhet me tematikën, qoftë edhe të ndryshojë nga pikpamja vizuale që njerëzit ta ndjejnë që nuk hyn gjithmonë edhe dalin në një tjetër ambient. Po kjo nuk është sfidë kollajshme, se pa atë ambient ke pa atë diçka për të mundur. Mos harrojmë, të mos harrojmë që këtu nuk janë burimet financiare që vijnë nga du, që mund ta bësh me hekra, mund ta bësh ku dëgjoj me skela të larta që mund ngresh, ti japësh mundësi e realit, unë di që jo çdo vit, po çdo muaj të bën një skenë të re. Problemi është me atë miell që ke, të bësh bukën më të mirë. Po kështu, risi duhet presin njerëzit dhe presin dhe aty e presin. Në fakt, kush do të jenë ftuarit special të këtij viti? Meqense festojmë edhe 30 vjetorin e shoqatës, për shumë vdes për Artiola Toskën. Ne them publikisht maroj për Artiola Toskën. E kemi në mes të venit, e kemi në bashkë të venit. Në bashkë të venit, padyshim që do ta kishim. Meritën? Jo, Merita nuk pati mundësi sepse ajo ishte impenjuar me para 2 javësh, ju e ndoqët në televizion. Për shkak se Amerika nuk është si më qen Evropa. Në rrotje, kupton? Kështu që peza. Ja, ja, peza ne mos mundem për lezën në rrotje. Ndaj Sinan Hoxha mbrë muskuzu po me shumë zemër e me shpirt, tha bën, tha nuk mundem dot, tha sepse kam një koncert në Gjermani, në Frankfurt, e kishte kalendar dhe nuk mundet dot, tha aman, tha ne i përcaktojmë i vit para, 6 muaj para, ato punët e veta. Por, çfarë ndodh? Përmbajtja e këngëve, të cilat sigurisht këtë vit që është 30 vjetori i shoqatës, duhet pa tjetër të ketë një përqasje edhe me vjetërsin, pra të ketë diçka mrena që të dalohen këto element që kjo shoqatë vjen me këtë loj paketë e këngësh, por pa lënë bazdore edhe këngët që vinë dita ditës dhe zenë vend. Pra jo këngë që të shfaqen për herë të parë, po këngë që zenë vend në shije dhe në gustot e publiku të gjërë. Edhe kjo hynë të kërisit. Pa tjetër që vinë tëftuar, ne gjithmonë kemi një ose dy numra të muzikës, ose të muzikës letë, po kryesisht të muzikës... Po, klasike, muzikës dhomës, si keni shtuar si në pritur këto nga njerëzit? Absolutisht shumë mirë, absolutisht, sepse ata që vinë aty janë të përgatitur që do të gjenë gjithmonë një bulz, një diçkat, një kombinim të muzikës klasike. Fjallavje, ne kemi sopranën e partë të operës shqiptare, zonjën Eva Golemi, Eva Golemi, e kemi në tëftuar në sofrë. Por si dhe ta kemi kësa ratë që asë ta zbuloj këte? Ja. Ja. Po, si jo. Po, keni ardhëri të po me datën 13 maj, është kur dhe ta zbulojmë? Ja, erdi. A, e një kështë të ngeru. Se mu se lejmë të esin aty në njerëzve që vinë të shofit? Po, mirë, mërë, burë, po, pëse vinin emision atere pa në thënë, po së në thoni gjë? Po, pëse nuk po thejmë i gjë? Po, unë për eksë. Duam një sekret. A duat të nalojnë vetëm në një pikë? A, tjera, të sa në ndërpreve fix aty ku Beni, po më thoshtë. Po, jo pra tashi se janë të njona që Beni edhe mundi thotu nuk e lejtë. Jo, mi sinqertë, unë jam shumë i sinqertë. Atere, më thesë si e presin në Tiranësit të pjesën e muzikës ndryshë nga e qanesi. Që ne kemi kuptuar që gjo e muzika në qytetit Tiranës është vetëm kjo populore gjitha me ratë. Më lejoni të këthejmë pak në histori dhe të ju them që qyteti Tiranës ka një histori dhe ka një tradit shumë të pasur. Shkurt që të flasim për këtë sepse... Shumë të pasur. Mos harroni që përse e përket muzikës populore, veshës edhe çdo lloj e arredimi dhe elementi tjetër përse e përket etnografike në kostumin e trevës Tiranës, ka një vlerë dhe ka një gjë të shtuar që nuk është ajo që... Thu e sot në vurgu në përdiqëm. Ju lutëm të ndajmë këtë gjë nga ajo që neve flasim sot të në informë tavoline shumë intelektuale. Sa i përket pjesës muzikës
ndryshe nga ajo që neve kemi mësuar popullore gjithë me radhë, e presin dhe mi e presin në mënyrë kaq harmonike dhe kaq të bukur, sa askush nuk mund ta pranonte. Pjesën klasike. Ju a them me shumë sinqeritet dhe me bindje të plotë, sepse janë pritur dhe mi pritur elemente dhe karakterit të ndryshme në këtë spektakël që kushdo të mund thoshte si ka mundësi që ndodhi, po ja që ka ndodhur dhe ka shkuar shumë mirë. Tani, me këtë pjesën e elementeve... Ne artista plasim shumë bukur, apo jo për dorë? Pa, ti se të rohet, ti pa se të rohet. Në mund të amashim gjithë emisionin nga fillimi dhe në fund, dhe një keqë nga kelem shumë pa ko. Super artist që janë aty, po... Në fakt, pak ko nuk jam në, po ka që i kam rubrikat. Jo, shumë pak, Fjodora, ne dëshim më tepër. Në vite... Po pritës kemi mbaruar një herë. Ne nuk kemi ma... Jo, Fjodora, falë, ne po temi jo. Ne kemi fillu vëtë me ujtë, ne s'kemi marrë mejtë, s'kemi marrë gotët. S'kemi marrë i kontra. Në të forëshim të më betë. Se për sofrën të ronë, se nuk mund të bëshim në ka që inkojnë të. Erben, kam një pyetje për ty. Në 28 vite organizim, cili ka qenë viti më i bukur dhe viti më i vështirë? Duke më referuar ndoshta te pandemisë, këto gjërave që na bllokuan në një mënyrë. Një vit e kam ndërprerë që ishte pandemia. Ky mund të quhet vit i vështirë, po vit inekzistent do thoja. Dhe ne se themi është 30 vjetori, në fakt i bie për vitet e tjerë. Shiko, ka një habim, meqense unë e bëj me shpirt dhe me qejf këtë punë, nuk jam artist në kuptimin e mirë thill, sikurse janë, sikurse është stafi realizues. Unë, kur më rënë një sofër, unë them, më nërëj Zoti kësaj radhe. Dhe thonë gjithë, kjo ka qenë sofra më e bukur. Unë hutuar, po gjithë, kjo më e bukur, më e bukur. Vje vitit tjetër, them, opa, shpëtova dhe kësaj radhe, sa bukur e bërë. Kjo ka qenë më e bukur e ka gjitha. Dhe sinqerisht, për çdo sofër thonë, kjo ka qenë sofra më e bukur. Unë nuk di të ketë qenë ndaj sofër, jo më e bukur se sa e para. Dhe nuk e ndaj dot se kush ka qenë më e bukur. Energjia dhe ajo dëshira pozitive në Tiranë, pozitiviteti. Është thjesht pozitiviteti. Është pasioni mbi gjithë. Ne vëmë pasionin dhe dëshirën tonë që të dukemi? Tani, nisi në sheshin në Tereza, pastaj në skenat e piramidës, teatri komtari operës dhe baletit, tani palati kongreseve. Po pëse nuk e hapë një prapë të qonin shesh njerëzit? Në stadium, në kam thonë. Në stadium, në kam thonë. Që është e vërtetë? Me erë dhe ke pika që i kam thonë. Ne vetëm stadium më të abënë sofrën që mos i gjelit patri as kujt dhe vinë të shofin se në mytën. Pa tjetër, pa tjetër. Kjo ka nisë ke sheshin në Tereza, do më thonë pra kodrave të liqenit. Më pas, dhe më thonë, ka qenë në formën në një spektakli varjete, modeli i estradës shtetit, ku bësha shu si që ka qenë. Pas taj, në bas viteve 2000, dhe më thonë, sepse atëhere bëte estrada, bashkia Tiranës, trupat amatore tja. Mas viti 2000 e mori shoqata tjera në organizimin e kësaj pune dhe ne fillimisht e bëm në tek piramida një herë, pas taj një 2-3 radhe këmë bëte tek teatri komtar, teatri operës dhe i baletit, sigurisht 800 vënde po ishin. Një vit është bote ke sala e sporteve një vit ke sala e sporteve aty, Aslan Rusi, për që s'kishte luks, dhe t'ashti ne kemi mbi 5-16 vite, nuk e di se sa e mbo, vetëm palatën zeseve. Sigurisht ne kemi vendos një standart, dhe unë jam i qik konservator ke kjo pjesa. Standartit do të respektu. Ata njerës që vinë, vinë të veshur, ku që disa ko mendojnë të ble një robë të re, gratë me bo flokët, me qenë të regullume, fmit e shpresin me entuziazëm. Në i moment kër kjo përhapet dhe sasia e dominon kualitetin, atëre nuk, do më thonë, ne dalim jashtë këtyre fjalve që i po themi, që i ekipi realizus, njërës që i përkushtohen, ndjesit që i ngrien, tematika që i trajtohet aty. Pra, kjo është një koncert, ose një spektakl masiv, spektakl masiv, po mrena këtyre parametrave, letë themi, shumë strikt, jo thjesht serios, por edhe pse jo autoritar, pse jo komunitar, elitar, të gjithë elementet i kamrena. Dhe unë i qëndroj shumë strikt kësaj. O shkollajt ashtë i të bësh koncerte në sheshin Skënderbeu, kur det, del, kur det, pasi lojoje, pa inventar. Ti përmëndë që kanë impenjim, aty është edhe një hendë të brezat e rinë me njëri tjetër. Pa tjetër, aty shien me njëri tjetër. Êshtë të mamë si, është vëndi ku takohen dhe ritakohen familjet, njerëzit, mirë është me bodhe në i kërshqip brena për brena veni presja. Këdora, fjalla sofër, me të vërtet, i shkon, sinqerisht, i shkon dhe i rrinë këti spektaklit, sepse i tako të gjithë njerëzit, mena ati minutarë që është përcaktuar, dhe ato një farë mënyrë dhe përshneten dhe takohen
Dhe një farë, ka një lloj knejsie në marrëdhënie që ato kanë. Një lloj kashiri ku ke njëri tjetrit. Sa ke qenë ti? Unë katër sofrat e fundit kam qenë. Po ti, jo, unë një fundi s'kam qenë, kam qenë. Domethënë, familiarizohen, po këtu nuk janë pak, se janë familje, janë të tëra. Kur mungoj një familje, ka ardhi familje tjetër dhe krijohet një lloj. Ju tregoj vetëm një sekret mbrëmë darkët. Se ne tash në këtë periudhë ne komunikojmë me Benin gjatë gjithë kohës. Ishte debati që ben ku po shiten biletat e më të çmenën njerëzit, lutem ben. Ku dalin biletat, ku do jepen biletat, ku do i morin njerëzit sepse ishte i siklet i mocet dhe gjithë më shkryshin. Ku janë biletat, ku janë biletat, ku janë biletat. A më ben do të lutem andaj dhe nuk i kthesha përgjigje njerëzve, më thanë të gjithë i kam kthyer përgjigje dhe bona, domethënë faqen që boni Beni direkt në Facebook e bona unë. E bona share, e bona share që të hipsha me kuptu që gjithve janë këtu, domethënë biletat. Më kuptoni çfarë interesi ka? Po pse nuk e bëni dy net, njëra pas tjetrës? Sa mirë e kemi këtë dorë. Do të kemi na zgjat butin. Jo, Fjodora nuk do të na zgjat butin. Fjodora do të bëj pjesë integrale jona. Po ta morim ne Fjodorën me vete. Ka për të na dhon ca gjona që ndoshta. Se jo. Vitin që vjen. Se jo. Në mënyrë ka shumë interes dhe kur ka shikë biletë. Do ftoj unë vitin që vjen nuk e pun me Benin. Edhe tre net. Nuk të vi, po s'ma tregove atë gjën që nuk e lejove Benin ta thoshte tash. Çfarë gjojemi? Një kujt në Polinë. Atë. Çfarë ishte kjo mirë? Si kreti duan ne. Osa s'kemi tregu ne. E na tregu. Për kaq kohë. Sa në letin e këtu, nuk të tërgërë masin gjo. Po mu s'pëjmë dhjera ko, pa ju po flisni. Dhe të imë që komo të epër. Po ja ku e ke? Ku folin me Tiranë që përkaqmi? Po prit prej si ne dum shumë atë e përmi, po jo mi gothë e dum kohë. Atere, qëfar kemi në një element veçan? Dua ta dita në një element veçan, në një gjithë bukur që do kemi e sepse... Fol, ta të se nuk... Fol, njëtë. Fol, se nuk të të ta pra sajtë. Sa vjetë njëhemi në të dy? Shumë. Bon vite. Më thënë që unë kam qenë fakultet vitet 2002. E, unë isha pedagog. Unë mund t'ju them që elementi veçant, i cili akoma nuk ka dalë dhe unë po e ruaj për ato momentet e fundit, është që në këtë spektakël, pra në këtë ne kemi një gjë ekskluzive. Ne do kemi një grup i cili është një grup i thjeshtë në dukje dhe pjesëtarët janë Rik Buneci, do të jetë aty ke sofra, është Iris Bega, do të jetë ke sofra. Ismail Kodra do tjetë ke sofra, Ilir Tafaj do tjetë ke sofra, për një version tjetër, sigurisht është edhe, jo me dhe unë fakt aty, po unë nuk do tjetë ke sofra me kënu. Dë performosh? Po, ja, po këto të pesë këngëtarë, me një orkestrin absolutisht që do tjetë aty atë natëp, jashtë orkestrës kryesore, është, dhe më thonë, është inqizuar një disk me 2-13 këngë, i cili ka zënë në... kanë inqizu këto të BBC-së këtu, bindes në ambjentet e radios e Tiranës, dhe ka fitu... Radio Televizionin Shqiptar. Për të radios, për terminologjin jam shumë... Në studiot e radios, i cili ka morë 4 yje në konkurs ndërkombëtar në Londër. Dhe konga që kam interpretu unë dhe Iliri dhe Vlaim, ka zonë për një vit e ka morë British Airway si kongën që në gjithë ambjentet, në për avionë, në për këto terminalet, e ku do është nuk konga të selvit e namazjasë. Ky grup të ashti, me datën 13, unë për e zbuloj këta të ashti, ta një hapë dhe se. Me datën 13, ka edhe një finale vlerësimi, pra do të ketë një juri të atjeshme, dhe më të thonë këtu në rrimë rahat, asë një së disë që rëbohet atje, dhe ndër 4 që do të diskutohen, do shovim se cilin vënd do zemë. Dhe me kismet më dhe të zotë në mjesë, do të ketë dreka, do të jetë vlerësimi, nëse do zemë vendin e parë, ne do të anërqojmë aty vendin e parë, dhe këj grup do tjetë aty, do lujë 2-3 numra, me bukë. Do më dhe mu më kujton kjo, sigurisht pa jashtë të këtyne mburjeve, kur ka dalë Fitnet e Regja dhe Hafsat Zyberi që kanë morë Gjerdanin e Ardë, në qofë se ju se gjeni arritat e për njëllut, nuk e majnë men, ka morë Gjerdanin e Ardë në Dijon të Francës. Ka qenë, do me thonë, ore, u mor shteti ma të kohë, u mor gjithë propaganda shtetërore, një disa vite rrjeshtë, e kuptonë, sepse në gjithë grupet artistike botërore,
ansambli jon dhe këto dy këngëtare morën Gjerdanin e Art. Po e njëta, po e njëta kategori vlerësimi është i këtij disku. Është për tu vlerësuar, është bukur, por Cofra Tiranëse ka ndjerin tjetër edhe vetë, sepse un kam qenë konsulent i këtij disku, pra pavarësisht se edhe BBC erdhi nga ato që e inkizuan, regjistruan. Unë për vete dhe bashkë me asistencën e bashkisë me një zonjë të kulturës, të zonjën Nedit Pula. Përshëndesim Neditin. E cila ka kontribuar shumë në këtë grup. Jo, jo, ajo është e para që ka kontribuar, por kam qenë konsulent. Dhe shumë elemente tjerë që nuk po përmendim, se nuk është se është vendi për ta përmendur, ndoshta e teprova dhe që fola kaq, por gjithsesi tregove shumë. Po pra u lam, tregove shumë. I tregove shumë. Që ajo është një element i ri që sa ka shumë elemente fytyra, megjithëse ka shumë gjëra që mund të shkojnë me vërtet që i japin një karakter dhe një frymë tetë specifike për sa përket Sofrës Tiranëse, për tregu dhe për të vërtetuar që me vërtet Sofra Tiranëse nuk është vetëm ajo që pa nuk është një koncept, nuk është një spektakël i thjeshtë, por ka brum, ka por që ka një lloj logjike dhe ka një lloj karakteri të ndërtimit dhe të harmonizimit të elementeve të elementeve artistik për sa i përket jo vetëm asaj të etnografike, por dhe bashkohore dhe motutje madje. Un them që tash kohën. Jo, jo, un them që mjaft kam dhënë kohë mjaftueshëm. Të marrove? Marrova. Isha pa. Po t'i lëm pra njerëzit të vinë pak edhe në koncert bashkë me mua aty. Po thëmë shnesi, të rrisim tavolinë. Po ti do bëni ju do mik të dy. Më fal, ne dy bileta do t'i marrim. Ne Tiranë të kemi gjë. Ne kurim tavolinë me goca të bukura, ne duam ta vërdëm momentin. Ti fol për vetëm me mua. Mos e gata rrugtës. Mos e ndata pra. Ona që duke na pa gruaja dhe kjo na duhet. Ku gruaja? U, s'ka problem fare. Shumë faleminderit. Faleminderit ju. Që ishit me ne sot, suksese me punën tuaj. Takohemi në datën 13 maj në pallatin e koncerteve, kongres se vedi kur koncerteve i thon tani më fali një mic që vjen vërdall këtu si gjithmonë ka më për sofrën domethënë për sofrën për prishjun e keq. Shumë faleminderit pra punë të mbar. Falenderoj ju. Faleminderit. Mirë, do shkojmë tani në një hapësirë publicitare, mos u largoni, kemi të ftuarin e radhës, e cila do të jetë zonja Grida Duma, deputete e Parlamentit të Shqipërisë.